janë të uritur, në kuptimi figurativ, për dije. Janë kërkus, janë kreativ, dhe ne leti i falenderojmë. Dhe unë të falenderoj dhe për diçka tjetër, se gjatë diskutimit, gjatë publicitit, para se të nisnim hapësirën, doktor Ylli, duke qënë se është ish mësues edhe vlerëson dijen, vlerëson nxënësit të cilët janë të etur për të mësuar, çfarë ka bërë për ata student dhe nxënës apo fëmijë ekselent që marrin notat mira në shkollë, i ka ofruar shërbime... Shërbimet i kanë falas nga klinika Merja. Por, u themun, ka edhe diçka, se unë me zorin zi ato le. Ju t'i fitoni, por unë duhet ju bëj 5 pyetje. 5 pyetje, doktor Ylli, për t'ju bërë. Për nivelin e klasës në të cilën juve jeni. Ja, kanë arritur qëllimi disa, besoj. Pikrisht, pse e përmenda këtë, sepse ishte një çun nga Kosova, që unë e falenderoj. Si që janë për shumë edhe një grup shumë të mirë atletësh nga Kosova, që kanë dalë shumë herë në vend të parë për këto olimpiadat edhe konkurimet europiane, edhe këta leti falenderojmë, e në veçanti atë Jaren e vogël që është me të vërtet një shqiptare flori. Dhe me shumë kënaqësi do ta mirëprisnim Jarën, sepse e dim historinë e saj, por ndoshta një herë tjetër mund ta tregojmë se sa e suksesshme dhe sa këmbgulse, luftarake është ajo vajzë. Shumë këmbgulse, një vajzë, unë do të thoshja e hekurt. Ë, le ta përmend emrin mbi emër se nuk do ma Jara Ismolli, e mrekullueshme. Njerëzit nuk e din fatin e tyre njët, po një herë ju desh që ajo ta linte këtë ta ndërpriste atë sportin e saj. Fati përsëri e ndihmoj dhe tha, ndërkohë që unë kisha një errësirë në mendjen time dhe qiellin e kisha terrët, një dritë e fuqishme më erdhi përsëri. Lufta me diabetin ka qenë për Jarën, e cila, përveç se e mposhti atë, mori pjesë në garën e zhvilluar, në garën olimpike e zhvilluar në Selanik, në Greqi, dhe më pas... Po, edhe në Gjermani. Në Gjermani e më gjërë, por interesante ishte për të përmëndur fakti dhe shumë emocionuese në fakt, sepse kam qëlluar atë ditë në klinik, që ajo çmimin edhe medaljen që fitoj në këtë garë, e soli tek doktor Ylli për ta falenderuar, që ndimoj për të etur edhe për ta zhvilluar. Kjo më tha ju përket ju. Ju përket juve. Me shumë emocione do të doja që ta përcilni dhe ta silni pse jo edhe si historinë në Rezedielit.